Do ta diskutojmë pasi në lidhje Skype më pret Gent Stroni, mjek infeksionist i cili është shkëputur nga një konferencë shkencore shumë e rëndësishme. Falenderoj shumë zoti Stroni. Përshëndetje. Cilat janë simptomat që ka një person i cili ka le të themi konsumuar një produkt me këtë lloj bakteri? Nuk e dëgjova hyrjen tuaj, por sidoqoftë po hyj direkt me çfarë. Po flasim për salcicet Vudi. Gjatë gjithë kohës të këtij transmetimi. Normalisht ne do duhet që të transmetimin e këtij lloj problemi. Shenjat e parë një person mund të ketë janë problemet në traktin gastrointestinal. Pse? Sepse që nga momenti që ne kemi një produkt ushqimor i cili ka të bëjë me traktin tretës, sigurisht edhe problemet e para të sigurisht në traktin tretës. Si çdo infeksion tjetër, problemet në traktin tretës janë ato të cilat mund të mundur problemet e të fillit, pra duke qenë se prej pjesën e sipërme të zorrës së holl, ne kemi refluksin ose problemet ose nauzen ose ndjesim për të vjellë dhe më të vjella, por mund të kemi të lidhur dhe diaren, heqjen e bardhë. Në të njëjtën kohë rritet temperatura dhe si e tillë kompletohet pjesa e fatës primare ose fatës që një infeksion gastrointestinal mund të bëjë. Kjo lidhet edhe me dhimbje muskujt, se krampe muskulare që përgjithsisht mund të jenë ose por nuk është e thon vetëm në abdomen dhe të tilla këto drejt problematikave duke u thelluar në rast se ngarkesa patologjike të nëse ne do flasim për situatën e një komplikacioni, në aspektin e pjesës së gjerë, duke qënë se kemi një kalim të këti mikroorganizmi në qarkullimin e gjakut. Dhe kalim i ti në këtë sistem, pra në qarkullimin e gjakut, do e qoj atë më sistem të drejt sistem për fundat, duke për të mundur prekjen e cipave që rrethojnë trurin dhe palcën e kulisit që ndryshe quhen meningje ose cipat meningale. Duke dhënë në këtë rast situata të traktit të traktit ose të sistemit nervor qendror. Kjo është pak a shumë për sa i përket pyetjes. Dhe një pyetje e dytë dhe fundit pasi e di edhe angazhimin tuaj ditën e sotme. Drejtuesja e AKU-s ditën e djeshme artikuloi faktin se të gjithë ata që e kanë konsumuar salcicën Vudi të mund të paraqiten tek mjeku i familjes. Ka një mori pyetje shumë të mëdha nga prindër, nga të rritur, nga moshat të tjera, sa ko më parë duhet të jetë konsumuar? Pra, a vlen një javë më parë, një muaj më parë, tre muaj më parë për të shkuar tani më te mjeku i familjes? Atëre, përgjigja juaj do të ishte shpesh herë në to, se në pjesë në të madhe të rrëtë, ndodhë që ky lloj mikroorganizmi kaloj në trupin tonë pa u ndjerë. Pra mund të kemi një sasë minimale të këti mikroorganizmi në trupin tonë dhe të mos kemi shenjave të pare. Unë do rekomandoja, pa parësi se AKU-ja ka dhënë të lloj shprehje që është ndër guideline-et që jepet për problematikën e këti mikroorganizmi, por unë të rekomandoja që populata të shkoj atere ku ka shenjat dhe simptomat e para. Nuk ka arsye e para mjekut, nëse ka ngrën të ushqim para 30 apo 30 ditore. Sigurisht, nëse ka shenja. Nëse këto shenjat janë evidente, patë në përpare, sigurisht që do duhet të paraqitet. Nëse këto nuk janë evidente, nuk ka arsye pse. Pra, deri në momentin kur të kemi këto lloj shenjash, atëre do duhet të bëhet vajtja pra në mjekëve të familjes ose kudo. Dhe në pas të saj do duhet pastaj të merren masa për të dhënë mjekimin, por gjithmonë duke trajtuar ato çfarë ky organizëm ka ose ky njeri ka. E qartë. Faleminderit shumë Gent Stroni që ishit pjesë e programit Breaking ditën e sotme.